Bleri është në pritjen e saj të ëmbël të dytë. Shumë urime. Shumë faleminderit. E pas që u emocionove me këngën dedikuar djalit, kemi një djalë apo një vajzë? Këto nga që nuk mendoj mos të tregoj tani. Okej, beson shumë të këto besit një tipike shqiptare që s'tregohet gjinia, që muajt e parë mbahet sekret. Më tregon pak si ka qenë ky momenti i parë njerë që bashkë me bashkëshortin. Që marrë vesh. Ajo puzzle i 3 njerëzve zemrës në shtëpi u plotësua dhe do të kemi një pjesëtar të ri. Si është ky momenti? Ideja është kjo, në fakt, mendoj që kur s'do bëja një fëmijë të dytë, se më duke i goxha, vërtet është angazhim dhe është super lodhje, të punët, karriera, gjërat nuk janë asnjë gjë në krahasim me të rrisësh një fëmijë. Më falni. Por janë përcaktuese, mund të pishpakuj, ka pasur momente që ke thënë normal, është njerë karriera, pastaj fëmijët. Me sinqer, domethënë, unë përkushtova shumë çunit, me thënë drejtën, mendoja që mbi gjithçka ishte karriera, isha shumë egoiste për veten time, ambicie gjithçka, po ishte shumë e fortë të bëhesh e nëndëm. Thënë, kjo gjë jam bërë që edhe të shkëputem disi, nëse se ndodhen shumë gjëra, pas ajo pandemia dhe duk s'kur unë shkëputa. Por doja të thoja këta, do më thënë, kur ti bëhesh me familje, bën një fëmijë, si kur vetë tiu u dash ka një fëmijë i dytë. Do më thënë, duket shumë pak, kur jemi vetëm tretë, na duke vetja pak. Dhe normalisht e menduam që unë se mendoja kur të bëja një të dytë. Dhe unë nuk isha kohë fare të bësha pishmon. Kjo ishte e bukur. Se në momentin që unë e vendosa, bam, ndodhi mrekullia. Ndodhi mrekullia dhe ne jemi në një moment që të gjithë e presin me shumë dashuri, e koncepton djali, tani shikon barkun e flyrë të mamit. Po, e ka kuptuar që në fillim, nuk e di pse, ndoshta, nuk e di, thënë çfarë do ti mami, motër apo vlla motër. Dhe më po sigur ti e vlla mami, e vlla e motër. Do të prapë motër se le mami si përballon dy tjerë, them, 20 i them, motër do ai, po. Gjë e parë, kur more njoftimin nga mjeku i familjes deri që poje një pritet të ëmbël, 1 milion pikë pyetje, emocionesh, ndjesish. Jo, nuk e di, edhe u trëmba, edhe një mix ndjenjash, domethënë. Edhe bukur, edhe trëmbur, me thënë drejtën. E trëmbur për shkak të situatës, kohëve të vështira, pandemia, apo nuk ka të bëjë? Jo, e trëmbur se ashtu si thash pak më parë, nuk është kollaj, domethënë, të rrisësh një fëmijë. është goxha e vështirë, edhe pse është gjë më e bukur. Duke parë edhe pasaj se sa mirë edhe mrekullisht është rritur djali. Jo, kur shikon djali që bën gjëra shumë të bukura që ti çmendesh e adhuron, ua, do bëj fëmijë, do bëj. Sa të mërzit pak ai thoi, po çi dogta. Lavi që bje. Filloj doli tani për shembull, tani është momenti Ermal, do bëjmë serioza të flasim seriozisht apo do ma nxish jetën? Unë nuk bëra asnjë gjë. Edhe kur bëj çaj çasi ku duan 4-5 fëmijë, më thënë, nuk të bëjnë gjëra se s'ka mundsi, po është super lodhje more fëmijë, pastaj nuk është vetëm lodhje. Është nuk e di më valla, përgjithësi shumë e madhe. Dhe pyetja që unë të bëra në backstage, si kanë qenë këto kohë tani? Janë këto sikletet që ndodhin me çdo zonë? Po, me thënë drejtën ka qenë shumë ndryshe kjo se shtatzanin e parë. Krahasuar me shtatzanin e parë? Shtatzanin e parë se kam tjerë fare. Ka qenë goxha e mbar, po më bëri zbor kur doli. Kurse se mund të themi që djali është një energji më vete. Kush e ka takuar, për shembull, thot mami, hajde ikim nesër në Berat dhe në Skrapar dhe mama është gati ta çojë. Domethënë tani është mami ikim në Skrapar. Ikim të që mami. është bërë një shok i pandar i Blerines dhe i bashkëshortit. Bashkëshorti po ashtu për lajmin? Ua, i donë të shumë, i donë të shumë, më shumë së mua. Që ja plotësuam dëshirën, tha Ermal. Super i lumë. Ja plotësuam dëshirën, por... A i donë të shumë, por nuk e di ti, se dine që ishte dhe mua, gjithë pjesa normal, se ne nënat e kemi goxha më të gjithësia me madhe shë jona. Mes kolegëve, familjarve, jeti hermetike për të ndarë lajmin momentin e para, apo the prit, janë këto javët e para, formimi i bebit... Po edhe, jo, e ndava lajmin, nuk jam, nuk besoj në... Nuk beson të këto, se shumë nëna shqetësohen në fakt. Familjet shqiptare sa do bëjmë se kur kemi një frymë moderne... E mira është do më thënë, tani, ajo që risku të kese, ideja është që nuk do të reguar se vare, do më thënë, si jetë. Po, si do që të jetë... Për shembull, ti gjinin e ti dhe nuk e thua se beson të këto besutnit, apo do të ma nxish mua, apo vërtet se ka da në djeli gjinisë bebit. Nuk e kam darë. Ashtë akoma si me pikë pyetje. Jo, se ne po të duash e ndryshojmë ndryqimin e studios, blu ose pink, bëjmë atë ndarën e gjinisë. Jo, ideja është akoma e pa përcaktuar sakt. Okej, në rregull. Nuk është se tani po ma nxin jetën thjesht. Jo, nuk po ta nxi për shef, po ta nxi. Okej, edhe unë nuk po insistoj në këtë drejtim fare. Situata e pandemisë, shumë kohë për shkak të situatës, jo për shkak të dëshirës larg publikun, mendon tani që do të definoj në karrierën tënde, do të kesh me patjetër një shkëputje, di që ke disa projekte në mendje.
Me thënë drejtën, para se të ngresha zang kisha projekt goxhat të mirë, do të thënë do bëja një recital, por nëse çon si ka kjo, por që nuk e se do e lë mbrapa, se të jemi sinqerë, ndoshta kjo është pjesa që mua më bëhet dhe më e lodhshme të qenurit nën, sepse unë nuk i do të dorë nga vetja, s'ta them. Do më thënë, ndoshta nuk jam se ato nëna që duhet jesh 100%, unë sigurisht jam 100%, por nuk mund ta lë veten time dhe kjo gjë më tremb ndonjëherë që kjo më jep mërziti në aspektin familjar. Por ama ka disa burza në përstoret e tua që do të ketë disa projekte, do të vinë disa gjëra tani, pash jo më larg se dje, para disa ditësh një coming soon, çfarë po gatuan Blerina me stafin e saj? Okej, besoj këto 2-3 ditë do nxjerr një klip në projekt të ri. Që nuk ka lidhje me pritjen e ëmbël, është një projekt muzikor që është një gjë që ka filluar para, me thënë të drejtën dhe që më duhet ta nxjerr tani. Tani, duke qenë se ne të dy edhe mund të bërtasim nga të qeshrat tona se kemi lënë. Ja, unë kam darë mendori serioze se jam nën me 2 fëmijë. Të keqen. Moni, nëse ka probleme me mikrofonin e Blerinës dhe ju e dini që unë gjërat i them live, jo ti mos e prek se ndoshta na e bën akoma më keq, mund të vish teknikisht në studio dhe fizikisht, ne mbulojmë pastaj me audio në bazë muzikore, ju e vendosni për ta pasur ne të dy një kujtim të bukur që mos jetë Blerina dhe të mos marrin vesh asgjë. Jo, sepse mund ta themi që ti je njëri që sot na i ke bërë zemrën kështu hard attack, i thot gazetari si a ka mundësi të mos vi fare sot për shembull, mund edhe të mos vinte. Një sekond, më fal, të ta thash unë, nuk ta tha gazetarja, gjithsesi. Jo, edhe mua. Nuk arriti mesazhin, s'u kam çeluar. Por u kuptua, ne ishim të gjithë me zemrën në dorë që ti edhe mund të mos vije sot. Si them të gjitha, po si mbaj dy gjëra. Fare, okej. Po si mund të rjan pa Arte Ermali? Okej, mirë, e lash, e rregullon tani, e bën pak në patriotizëm dhe në raporte njerëzore. Nuk ka lidhje fare patriotizëm, ti është për Ermalin normal. Jo Ermali nga është Ermali. Edhe unë e vlerësoj shumë, por jo, me thënë të drejtën kam qenë shumë në stres edhe mund të mos vite, lëre që a bëgë shumë në ekran, sepse edhe mund të vite. Po tani Shtatzania i ka këto, ne e kuptoj. E kuptoj, moj motër, si se kuptoj ta, i dim edhe ne burat që është jetë e Shtatzanis, tani ti je një mami e fiksuar, ke filluar tani robat e reja, shpenzime, dhome re. O, disa ndrysho ka fëmija i me të pari, ditën e parë që mëra vesh me vrap të blija gjera. As një gjë nuk kam blerë. Edhe nuk ka as emri se kam gjithë ende. Se është dhe kjo beteja, emri besoj pastaj. Emri është pjesa më, do më thënë, nuk e di. është goxha e vështirë. Po akoma s'kam blerë me të drejtë. Akoma asnjë gjë? Projektimi shtëpis, një dhomë e dedikuar. Kjo do bëhet së shpejti, kjo po, patjetër. Kjo po, sepse ishte 1-2 janë 2 tani. Prandaj po them që do projektohet e gjithë shtëpia edhe në këtë drejtë. Po që rroba, e kemi si blishim atëre direkte sa marr vesh Shtatzan rroba. Po kam përshtypjen që nëse do të jetë djalë për shembull, i ke pothuajse edhe shumë rroba. Jo, kam dhënë, se nuk mendoja kur të bëja fëmijë të dytë. Marrë që do shte kunata. Po pse jep më i do bësh fëmija i stili? Qyqë, se kemë së mati t'i vesh prapton. Dhe si është zotë, ku nuk e pet fare, apo thua që jo, do rim vetëm e djallin. Do tash pa një natë ndava mëndjen unë edhe më ndodhi mrekulli. Jo, ma the në backstage, tani që ma the, ta kem të regjistruar. Se ma the në backstage, dhe tani e kam të regjistruar. Vetëm një natë, fa Ermal, dhe ja. Një natë nda, që të në mëgjes më së bëjshë në pishma. Ose e kam qesh, po zotë jam. Oke. Faleminderit Zot. Faleminderit Zot, faleminderit që na bekove Blerinën. Do filloj tani, do thotë Ermal, kam një neps, si jeti me nepsin nga era e parë? Nuk jam fare, unë njësoj ha. Ke qenë ti një mami shumë stresuse, ka vuajtur bashkëshort yt në tani, hormonet bëjnë dhe të veta, me të drejtë, se mund të atësarosh për një gjë që edhe kur e kupton me vetë e më falë, po unë pse jap kaq, po nuk e ndërron të vetën, janë hormonet. Çfarë ke vënë ti një bast me veten? Nisu nga eksperienca e parë për mashallah, thuhet në zhargon me djalin që është shumë i mbar, që nuk do bësh tani herën e dytë. Ka disa gjëra që një femër i mëson gjatë shtazzanisë së parë, gjatë rritjes së fëmijës, dhe thotë pse të shqetësohem kaq shumë, apo pse të merra. Jo, sigurisht fëmia i dytë është shumë i lehtë nga pjesa e menaxhimit, domethënë, sigurisht nuk do që në qerë dhe them, direkt nuk do jem ashe lidur, do shkoj punë gjëra tani lidur, në sensin e kohës. Ke që ti një manë meraklie me djalin, një temperaturë, një shqetësim, mendon që disa isha frikacake shumë, po tani mendoj që do jem shumë ndryshe, sepse një gjë të kështë shumë nuk bërka në spital. Në të shemë shosh, po si ka mundësi me vetëm spital një gjë të vogël, kam frek. Ti që mendoj që gjithë të pikpyetje dhe frika do të ndryshojnë tani me shtazzanisë. Me faktin kush do ta mbaj më shumë familjarët e bashortit të tut, këto debatet në shtëpi kanë. Jam zëma si kemi këto, në jo, them shifim bajnë. Më të marrë dhe unë telefon e marrë po të duash. Jo, kam iden që këto debate lindit e mundoshta kur janë edhe, kur është nusa dhe një mosh më të vogël. Ku dio, nuk e di, ma më duke si budallik kjo pjesë.
Bashkëtorët është tradicional, uron dhe shpreson ai që dhe i dyti, e dyta, po themi dyti të jetë djalë, apo të jetë me këmbë me duar thuhet edhe nuk ka si merak. E ndjen për shembull kjo betejë e gjinisë. Po preferencën do të provon të gocë. Dhe mam çunash më pëlqen orti. Po do bëhem drejt në shtëpi tani, imagjinoj, mund të jetë. Di e frikshme. Ama të keqe mos do bësh skuadër futbolli. Fut në stres të keqe. Dgjoj, një stres që është. Po Erman në fakt pas edhe po dëgjosh po. Zoti më pe gjëra që teknikisht do me thënë jemi në rregull, nuk ka asnjë problem me audion e Blerinës, se pastaj do t'ju ngritë të gjithëve nëse unë e dëgjoj në YouTube. Po pse ke kaq fiksim? Sepse nga që është nga golfi dhe rivaru dhe lëviz. Por më thonë që është okay. Mirë. Është okay. Ky ka iku dhe shtrëmb, keni prish modelin, prit valla. Mirë. Okej, tani të bëre katranose. Po tani jam në rregull. Tani jemi shumë mirë, thotë regjia, nëse do gjatë muajve të Shazanis të punosh teknike audio në ABC, kemi hapur audicione. Është teknika do më çosh mua. Që më do merri për krah këtu por dia. Teknikë ta bëra çamurin unë aty. Ti ke provuar edhe supermarjen, ka qenë kohë të vështira familjare edhe në këtë drejtim. Pandemia gjunjëzoi gjithë botën, bizneset po ashtu në pikpyetje, si kanë qenë këto kohë edhe si supermarkete? Sigurisht për të gjithë po ndjej ajo pjesë, po te biznesi im ishte pak më lehtëshëm kam iden. Nga që është për fëmijë dhe te fëmijët, si më thënë, bëhet një rezervim dhe janë vetëm fëmijët. Nuk është se më lehtëshëm, nuk është se e përjetuam aq rënd. Të ka bërë tani ndikimi ekonomik nuhatja se supermarkete të jesh edhe me një nuhatje akoma më selektive me çka do bësh në muzikë? Janë miksuar këto ndjesit? E shoh pak më ftohtë, Ermal, se më duket sikur, domethënë, muzika që dua të bëj unë, nëse quaj muzikë profesionale, nuk për ty pet kollaj, ma ku ti unë është. I bie të bësh, si më thënë, të bësh sa për të mbajtur veten treg, po mos të bësh atë që do ti. Dhe kjo gjëja sikur nuk më jep, më kaftofur pak me këtë pjesë, me thënë drejtën. Dhe kjo shpjegon pak tërheqjen tënde? Ka disa pikpyetje o Ermal çdo. Po jam Ermal gjë çik më. Unë kam bërë një super balad që unë adhuroj, balad profesionale shumë e bukur. Vjen im shosh në studio, me super këngë se ka shumë mëngjes, në 5 mëngjes doli gjumi, më kisha bë këngë doli gjumi, nejse se kemi ne dhamë vete la, okay. Edhe vetë në studio. Ngrihet gjumi, kam bërë një këngë, shefi ma vjen, e dëgjon. Çan këto këngë me qarje, kotani, tonë e dhime kështu. Okej, zëri bukur, po çan këto këngë. E ti si goditesh aty në gjuhë. Gjithë investimi. Po mi me po kjo është sikur ti vuake, ka shumë vuake një. Zeza, unë është ndërim plake. E i ta Mozit, ishëm dhe Moz Kozeli. Që i përshëndesim. Të lutem, po e përshëndesim. Të lutem, për mua, tha, do bësh një këngë, tha, si telat e zemrës e dua, tha. E dua pozitive, dua energji të mirë në shtëpi, tha, që është kjo me qarje. Po, tha Mozit, ta bëjmë. Direkt, në kotë i dojë baladën. Tani unë e kam kënduar atë me thënë drejten. Shumë bukur e kam kënduar, unë dela, e them gjithmonë, më kjo është kënga Edit. Unë se gjej vetën atë. La i shebi. Unë e di që atë do e pëlqejnë gjithë, do kërse, oke, jam dakord. Pra është gjithmonë dyzimi që njerëzit artistë vërtet kanë në Shqipëri, mes asaj që duan. Nuk e bën dot më vllaz, po është shumë e keqe kjo ndjesi, seriozisht. Nuk mush dot koncertet, nuk mush dot. Po jashtë humorit, po është bërë shumë kështu ti tani çdo këngë duket si njësoj, mo janë bërë gjithë këngës, më thënë, nuk bën dot muzikë pastër, kështu që të bësh tamam këngë. Sepse duket si jashtë mode. Dhe si e zgjidh njeriu i shkret të problem që ka? Ç'bën? Po unë stakova trurin me të drejtë. Unë do bëj një gjë me gjëra që dua unë, do t'i dëgjoj vetëm unë, ti kem YouTube për çefin tim, mos e dëgjoj njëri, nuk dua. Po pse të laj? A i thot prap? Ma prishi direkte të madje po e merr telefon tani. Thot, ma Irina nga plani. Po ç'më bërja vajza ma, nuk e pa telefonin ajo. Komode jeshti, çohesh tak fakas, nuk e vret mendjen. Po ti më falti se në shtëpi ke bërë këtu. Dole nga plani, jo po ishe zonjë grua, kush është në telefon ti përgjigje mund të lutem. Janë ande nga puna të keshën. Po ma jep ti përgjigje mund. Seriozisht e ke? Kush është ta marrni vesh një çfarë bën? Kush është? Duhet numër punë i kështu. Po mirë, okay. Çfarë do të them? Të kisha bërë financierin këto apo jo? Vendoset. Do puna jo po. Alo, Blerina dua rritje rroke se ta lash punën. Këto janë botaris. Ja shpëzime këto. Me vërtet, pse s'fillori punë dytë? Në fakt ma thot gjithmonë normal, ka shumë sa i do fëmijët, hajde me unë. Po durohet kjo shepe ma nxi jetën. Që që po jo mi zema, unë vetëm qesh. Gjithë që Blerina, disi jam unë atë unë vetëm qesh, dhe po të themi gjë, e kaloj me të qeshu. Sa në njerë të me të meshme, unë vetë qesh, ose marrja seriozisht, e mu flas, o hofe mu. Vazhdo puna shefja me kaq energji. Sepse gjë që këne e dim që do më tanë, sepse unë
Nuk jam Blerina që jam sot, s'kam qenë Blerina që jam sot, jem filluar nga 0, nga -0, jo në 0, dhe i dim faca dhe di që do më thënë kjo pjesë, dhe unë kur se si nuk mundem të flasë keq, seriozisht. Së më duke më si e ikë, si e rep, ne kam me humor më të keq. Seriozisht, asë e tim ke frikë. Jo, nuk kam frikë fare. Nuk të punoja me shumë qefte të puna jote. Po pse thua këta? Ka nisur Blerina 5 këngë. Ne dhe falimentoni biznes. Po, ka ardhur njëra do roba për gocat, po Blerina jepi. Qyqja ik me të lera hatë ma jo. Më duhet sa, po Blerina. Mirë pundoja gjithë më, gjo, ka ardhur njëra për të them, qa thumi, qa thumi. Lemë rrasë s'kam apsyt. Po thoja që mami Blerina në pritjen e dytë na ka nisur ca këngë që në fakt, disa këngë, që në fakt ndjeva që ishin këngët e shpirtit në kuptimin të asaj çfarë ajo do dhe përqen. Dëgjojmë pa këngën e parë, do më shpjegoj pse na e ka nisur kënga e parë e Blerina Brakës, por si është kur djali e dëgjon tani që është rritur dhe ka kuptuar gjithçka. Jo, deri në 2 vjeç e deri sa gjonte këtë që bebe, sa lindë dhe gjithmonë reagonte, sigurisht që e donte shumë mami. Kurse tani s'don më. Tani, no, mami, bye. Vërtet? Okej, faleminderit. Punoj mama e shkret, faleminderit, edhe ky si babi, the mirë të keq. Bëri gjitha të klip, toj këngëtarët në klip, bëri dekori në klip dhe djali nuk e ka qef fare tani. Ja, shumë, ajo, çdo nën masot e kësaj vite gjithmonë më shkruajnë, që janë nënat që janë shtatzanën, pritje të ëmbël. Po, është bërë një him në fakt, ke shumë të drejtë në të gjitha këto festat e klipe. Ka dashuri shumë sinqerte, të pastër. Kënga e dytë e Blerina Brakës është Kjo është njoja ime me Edi. Takimi parë makinë dhe Edi që ma këndon dhe gjithë këngë, në fillim barim dhe pjesën e rritë është, thash po ky mo. Ka qenë fani Giovanotti? Edi që do të bënte mashkull ideal, që të të këndon të Edi dhe gjithë. Gjyqë se ka bërë me më mbrapa, jo. Normal, e reguloj situatën. Po jo, e kishë si këngën tonë të, do më thonë, nuk e di. Dhe pra na e zjodha si këngën që vërtet më kujton momentin e parë me Edi, njojen me Edi. Në fakt, tani që e kujton në makinë, Giovanotti, ke thënë, ore, ky është në Terezia, po ishte një nga to gotimet e para. Ore, do drejti u turpesh me thanë, po unë nuk është që njifsha si këngët, unë si... Sa të shteti, mua, po të jetë në profesionin dhe, ua, në Gjula Rabazini, se Lidion ato vite me majtë e pa e shtypi buton, nuk shë gjërë Giovanottin. S'më vinte. Por, ama tani, ke qef Giovanottin se ka qef burri jot apo fare? Njësoj? Jo, pa tjetër që kjo kënga tash më kujton lidhjen direkte me Edi, më jep komplet atë momentin, me thënë drejtën, dhe është goxha, është veçantë për mua si këngë, prandaj dhe zgjodha. Po e ruajmë vlerën e këngës dhe nuk bëjmë asnjë koment tjetër, se me punët e shtëpisë sa Ermal mos u përzje, kaq kënga e tretë është kjo, e mbylla, e treta. Isha në shkollë mes, me kisha shumë ëndra, atëherë mberat, mot. Edhe dëgjoja gjithmonë me veten time, nuk e di pse gjithmonë qaja vërtet nga dëshira për të qenë dikushi, nuk e di, më fuste në një botë që e dashuroja edhe më shumë. Ka një misticitet kjo këngë, nuk e di, më fuste paralele. Po gjë ishte dashuria që kisha u për muzikën, për të qenë dikush. Kënga e katërt e Blerina Brakës është kjo. Jo, kjo nuk e di, kjo më kujton shkollën e mesme, do më thënë shokët, shoqet e klasës, është ajo periuda që bënim në një mbrëmje. Te Babduda ke qenë ti apo jo? Jo, nga më qenë të liceu artistik. Okej, ke qenë te Babdut Karbonara. A do i lartë në shënë dhe jashtë? Jo, unë kam qenë tek Sami Frashëri, po kanë qenë motrat e mia, se unë erdha Samarova 8 vjeçare në Tiranë. Kam qenë samist. Kështu që kjo kënga më kujton periudhën më të bukur të jetës shkollare. Ke qenë ti të çmendur gjimnaziste? Thonin ata mos u merr dyer me Blerinë. Ma unë kam qenë e turpshme, ma pas zotin. Tjerë të flisin skuqesha, po që kisha atë? Po! Kam qenë shumë e turpshme, seriozisht. Pra, nëse të them nëse... Kam qenë shumë, unë mama ndryshoj, e di kush më ndryshoj, kur dola në jetë tu, nga gjë ishte si e egër, edhe ndoshta aty u bëra. Vrulli Tiranës, energjia. Po edhe egërsia jetës, në thënë, është ndryshe nga ato ëndra që krijon dhe je brisht, studion, se presu ku qa do bësh, dhe kur je realiteti, sigurisht që... Pra ti nuk e bërë asgjë crazy të çmendur që të thuash fare. Ka qenë një periudhë e qetë jetës tënde? Kam qenë shumë e urtë, seriozisht. Kjo është një nga ato këngë që më këndoja në aktivitetet që bëshin bëra. A mund ta dëgjoj një version të Laura Pauzinit? Kam pas kasetën Laura Pauzinit dhe kisha kështu, do të jam pjesë ku di unë, nuk e di. Janë dhe këngë që nuk vinë më edhe në muzikën italiane, por Kam se më na duket ne se më kemi kaluar tek ai brezi. Jo. Tani të mëdhenj jemi ne Blerina tha. Po ti paktën i bëre 2 fëmijë tha, unë s'kam bërë asnjë, kështu që unë ndije më keq në këtë bisedë, po s'ka gjë. E për ty pse jam burrë, jam çune edhe po e për ty pa ma. Pastaj ti i vogël prit një. Po si i vogël Blerina? Po vajta 42. Jo, të lutem, mos e thoj të mosh, seriozisht nuk e jo më dia.
Si jam mërdian. Jo, 42 no. Blerina, të lutem se mi dhe miqë dhe jam Okej, duke e unë flasi pasaj ofenduar në këtë 42 moment. no, jo. Seriozisht e ke? Blerina, mos e bëjmë atë gafë, se jam 42. Ua, po ti qa pret? Zile no. Po Blerina, të lutem, se... Po Blerina, të lutem. E, seriozisht, 42, jo, nuk e 42 ma të thot në lutem. ekran që 42 lenam. 42, më pëlqen. Po, mos e dia të vogël, do më të dia shumë të vogël, unë dia 32, 42, jo. Po bën Po mos humor. e përsëri, të lutem, Po se bën vjen shumë humor. keq. Je shumë i vogël, më ke qenë Blerina. Shumë i Po vogël. jam 42 edhe i bëra 16 gush dhe më Po urove. mi më je në moshën më të bukur të jetës, po nuk e di pse nuk e kam... Nuk Dhe kam pa në Blerina, jetë 42. edhe pse është në pritje të dytë, nuhatjen e ka në top, se unë jam thjesht 33, edhe bravo Blerina. Po qo bravo, qo Ama, Po si mund të bjeri në kurt një Aha, peratake si kjo, 33, jeta ne kam për para, Po 32 që kam po fiksu, ha? 42 të ra në kokë. Pa, jo, vërtet më shako, nuk e lidhje, të shau Po prisja në fakt të bësh e pa bëra, po ajo nuk lëviz nga qëndrimi vetë 32 marrë jeta dhe falimderit që e mban dhe mënd, se folën për 16 gusht, më këndove këngë. Këndo shku vajti 42 të shëtë. Faleminderit Jo, shumë. që me doma se pas kam që jo mërë, s'ka lidhje. Ta regulloj qik mua peti se më doli jashtë kontroli 22 vjetë e Malheqi. Mund të uroj një shazani shumë të mbare të begat. Dua shumë që djalja po vajza të vi shëndoshe mirë, po të kete energjin tënde. Kemi ruajtur veten nga e qeshra jote tipike, ja dham fjallën që nuk do e bëjmë në transmetim, dhe jam shumë i lumtur për këtë, se bëm mund tjetë e treta apo e katërta e jona, apo është serioze fare, ashtu dhe, dhe vetëm bekime. Shumë sukseset e kënga që do të vi këto ditë. Pra i themi publiku të qëndrojnë Instagramin e Blerinës, aty ku meren lajmet më të fundit. Ajo është kënga e Edit, Pra kënga që keni pritur pas një viti e gjysmë pandemie shkëputje, është e Edit, e bashkëshortit. Do më të në zhiri ati. Ta është të gjej popullin nga... Ama thatë pas taj o Blerina, ktheu të baladat, që bëre me këto këngë, do një festival, apo tani me shtazani thua Jermal? E kisha në plan, po. E kisha në plan? Okej, mirë. Pra të vazhdojnë akoma kjo ndjesia e garës për ty është akoma aktive. Nuk ka të thotë që kam qenë disa herë të riqem, jo. Po, pa tjetër. Pa tjetër që po. Pa tjetër që jam aktive. Unë biles do bëhe më shumë. Sa të bëj dyti? Shikoni mua pasaj më shumë. Do bëjmë disa foto të bukura tani. Blerina Brajka ishte në program, shumë i lumtur për copëzat e dashurisë në familjen tënde. Shkëputemi publicitet, rikthehemi unë 42 vjeçari në transmetimin e ABC. Ti kështu do ishe 42. 42, pas pak rikthehemi, faleminderit. Kam qenë shumë serios me Blerina Brakën, intervistat e mia televizive, dikush nga ne të dy do të desi së qeshuri, por lajmi mirë është që unë e mora vesh gjinin e bebit, por i dhash fjallën dhe nuk e tregoj. Ajo na futi gjithë në kurth, tha Ermal nuk e di, po në fakt e dinte. Kështu që po respektoj vendimin e saj, shumë kënaqësi që isha në program dhe muaj të mbar Blerina. Po në ndek tani në makinë, ABC janë ndiqet edhe në radio. Miqtë e mi jemi në Telekuic, numri i telefonit është tu, 067 20 11 303. Mbaj mend se zonin e parë thoja çdo ditë, tani nuk e them fare se di që telefonatat janë gati. Emi që kemi 3 sekuenca filmike të reja, i shohim tani në ekranin tim dhe tuajin. E ke marrë në tjera? Po, në çantë kam. Janë 3 sekuenca të reja filmike, kemi lëshuar dorën edhe tek batutat, edhe tek momentet e kinemas shqiptare, ndaj me ty e kam, merr tani në telefon, është shumë e thjeshtë, mund të bëni fitues të shumë dhuratave. Ndërkohë kemi edhe këngën e re të transformuar, edhe për këtë vendosëm të kemi një të re fringo fare. Dëgjojmë pak tani me trokitin e gishtave. Seriozisht e keni? A ka shqiptar që nuk e di që është ajo? Seriozisht e keni? Telefonata është gati. Alo, përshëndetje. Alo? Zotri, mirë se vjen në program, me kë po flas? Përshëndetje. Kënaqësi, me kë po flas? Flamurin. Flamur, të lutem.
Tani jemi zyrtarisht shok shumë të mirë. Më dëgjon nga telefoni dhe ule zërin e televizorit që të kemi komunikim sa më të sakt. Besoj e zbatove urdhrin tim televiziv. Flamur, me çfarë do të luaj? Me fjalët, me këngët, me filmat? Me fjalët. Hajde për Flamurin shpejt e shpejt. O Flamur, po s'na the nga telefonon mo? Unë telefonin nga Kuksi. Hajde Kuksi. Kemi edhe këtu disa kuksian, ku janë se nuk i shoh, janë fshehur. Këtu, kemi shumë kuksian në studio. Për 10 sekonda Flamur, për inat të botës ta, do më thua 7 fjalë që nisin me gu. 3, 2, siguri. 3, 2, 1, hajde! Gur, gun, Hemo? gun. Po! Si ishte e thënë, nuk e di pse nuk pati fat për Flamurin nga Kuksi, gjithë të mirat Flamur, shëndet, faleminderit që jenë në studio. Me që jam tek dhurata tuaja, botimet e shtëpive botuse janë gjithmonë një moment që unë e kam me qef të madh. Për shembull, nga Ombra GVG, një mashtrim i shkëlqyer Andrea Facioli mund të jetë në bibliotekën tuaj. Faleminderit Ombra, Vasilika të përshëndes, faleminderit Albas, Rita të përshëndes për qafoj, kush do të qaj kur të vdesësh, një tjetër botim që mund të jetë në bibliotekën tënde, dhe Kamila si flutur nga Pegi, kemi folur shumë edhe në program, mund të jenë në shtëpin tuaj. Por, mund të meni një kupon në vlerën 5.000 lekë të reja, 50.000 lekë të vjetra, shërbim dentar tek Dr. Smile, mund të jetë e jotja nëse fiton, po ashtu një kupon 2.000 lekë nga La Gioia Tiranë, 20.000 lekë të vjetra për të konsumuar diçka tek La Gioia. Falenderoj po ashtu edhe Medex, nëse klasin mbretërore shia juaj me patjetër do të zgjidhni Medex, ka një trajtim estetik relaksues për ju, siç edhe Olsi Hair System jep një kupon 50 euro për të përfituar nga produktet estetike të fjalës së fundit. Ju përshëndes dhe ju falenderoj të gjithëve. Telefonata është tani gati. Sa fola. Alo. Alo. Ama nësi nuk erdhe pak më herët se vdiqa, sa fola, me kë po flas? Pse më mori më përpara? Ua, po më morë fryma o zemra, janë gjithë ato biznese për të falenderuar. Të kishe shpëtuar nga sikletit, më kishe marë përpara. Po ta kisha ditur që ishe ka që mirë, o marë si, mba e shënim, si e ke emrin ti e dashur? Lumja. Mba e shënim lumen sa herë të ke mund, Vonesa, direkt lumen, o lumen nga telefonon. Nga Tirana. Sa e dashur që ke, nga kombinati, o lume, nëse unë tani do të merja 20 veta minimum janë këtu, qëfar do hanin të shtëpia jote? Shtëpia ime, një qumështor, kështu të qamë si një qumështor. Ka ngelur akoma pa u konsumuar, apo do të bëje të re? E bëja kështu, vetëm për ju. Të vdesun sa e mirë në kombinatë? Po, në kombinatë. E kuptova. Mirë lume, numrin tënde kemi, me çfarë do të luaj? Me fjalët, këngën, personazhin, filmat? Faktikisht të luaj me fjalët, po ke këngja, më duket. O lume, po e disa e thjesht që është o lume? Mos ma di shansin e fjalëve, nëse... Nuk ta djek shansin se të du fort, dëgjoj edhe pak të zonjën se është super artiste. Mos të zgjoj Irini Qiriaki. Moni bëj gati këngën e zemrave, pam. Mos të zgjoj Irini Qiriaki. A është, po të bie telefoni, me qëra fjalla? Është tjetër telefon, po... Normale se luksi luks, 4 telefona në shtëpi. Jo, ma se i kam të tjerët, jo unë. Mirë, a është Irini? Ke fituar! është Irini Qiriako! Po si do të nëzia unë ty jetën dhe do të bëja pas ditën e mërzitshme, edhe më the mos mi dik fjalët, por jo ke fituar Irini Qiriako është për ty. Tani, për gjithë të energjinë fantastike, dua shumë e dashur, të marim, të qojmë tek Medex, të marrësh një shërbim për fytyrën... Jo, se jam pensioniste, nuk i bëj dot. E di një, po se ke bezia se të La Gioia, se më përqenë, se kam qenë një herë nga ju, dhe më ka përqyër ambientin, bëjë qka jo e ngrëna, se nuk jam shumë të ke ngrëna, po vetëm kënaqësia. Tani ma bëre pak me hile. Jo, për shkokën se unë për zotin, po të nisë, dëgjë. Unë tani po të nisja, po të qoja në një vënd që klasin mbretëror është krye fjala dhe ti do vetëm të konsumosh diçka. Po unë prap do bëjmë një shok shumë i mirë për ty, 2.000 lekë, 20.000 lekë të vjetra, do të shkosh të La Gioia dhe do të bësh një dolli për mua, të put fort, gjithë të mirat, të lutem, faleminderit shumë për telefonatën, në regjia u bët gati, Malta, unë me sfidën,
ne bëjmë çfarë do populli tha. Për popullin punojmë, për publikun punojmë, për publikun japim edhe dhuratat. Kam një tjetër telefonat, do të vi pastaj. Po ja o shoqe sa të jepja një informacion, nuk duron dot. Që si qesh. Me kë po flas? Me Ani nga Fieri. O Ani, po si je? Përshëndetje Ermal. Përshëndetje, mirë se erdhe. O Ani, tani që erdhe ti, jam aq i lumtur sa mund të mbaj transmetimin e ABC-s deri në orën 24 nëse do. Po jo, se ma bëre shumë qefin. Po jo, e kam vërtet energjia që ju sini në studio është e jashtëzakonshme. Edhe e kupton vetëm kur je këtu. Ja, më thuaj ti, prej sa kohë është më ndjek ti mua në jetën tënde? Unë që kur ke filluar? Ashtë, në Fierësi është koha? Pak stop. A është e vërtet që... Pak stop. A është e vërtet që fjerakët dhe fjeraket e bëjnë lekun rrushe kumbulla, apo është kot legjet urbane? Jo, varet nga njeriu. Për shembull ti si ke portofolin? Mirë. Me karar, tha Ermal, se jemi në një krizë ekonomike. Shpejt e shpejt për Fierin, për zonjën nga Fieri, do të luaj me fjalët, me këngën, me personazhin, më thuaj. Kam qef me filmat. Me filmat e rinj? Po. Që do t'i shohësh edhe një herë për merak? Po, jeti edhe një shpejt edhe. Po nuk i ja punë, më vjen keq, kam një... Nuk e di po ta them çfarë mistreci është ai në regji, që ne i themi ndryshe, kemi një emër artistik, po nuk e bëjmë dot. Mund t'i them se i pas... Jo, mi zëmrat, le ta lodhim regjizorin se për atë e paguajmë. 3 filmat në ekran, jepi regjia. Më vjen keq, ja. E ke marrë në tjera, po në çantë kam. Më vjen keq o vlla, ja direkt më nxorën kështu gati që ta akmereshin. Po, e dashur. Një i pari është Fillimi i vështirë. Filmi i dytë është? I pari është Fillimi i vështirë. Gjurmë në kaltërsi. Po. Dhe nuk e di se më ndihmove çik ti vëllezër dhe shok. Atëre bëjmë kështu se e ndjen operatorët tu që ti je shumë e saktë, bën gati edhe me kamerën. Filmi që ke gjetur i pari që kam unë këtu në radhë, por në fakt është i dyti, por e shohim tani në letër, në zarfin tim, është Gjurmë në kaltërsi. Këtu je në rregull ti. Më vjen keq, nuk ta ha njeri hakun. Tek filmi tjetër, ja ku vim prap. Edhe këtu je në rregull ti, më vjen keq. Ermal tha ku bëjmë shaka. Ama tek filmi tret... Dale? Si dale, ta tregoj. Po nuk është ai që ke propozuar ti se? është një titull që mbetet vetëm me një fjalë. Mos u ngatro fare. Për shembull, çfarë kërkojnë piratët? Kërkojnë mision, jo, dalin. O Vera, është një gjë, Vera, më gjeti mendat e Vera, kur them. Po qa të përpiqet vlla jot se më doli edhe Vera pa dashje, që i them regjistime, dëgjo. Kur kërkon, gërmon, që të gjesh atë gjën. Çfarë? Cesari. Çfarë? Je sigur që është Cesari, ja ta shojmë tani dhe Cesari është e ke gjetur super duar trokitje me shumë mundime amata. Jo që ajo që i pasëm të trandaj. Tani, kur do na vish në Tiranë, o zemra, kur do vish në Tiranë? Po, çfarë më takon mua? Po të takon ajo që takon, po kur do vish në Tiranë? Po, ja të shohim këto ditë. Kam 2 alternativa, ose më saktë kam 3. Kam 3. 3? Po, pa tjetër. Ke një vil tek Gjiri Lalzit, një vil tek Mali Dajtit, një vil në Berat. Këto janë 3 oferta. Jo, mbaj për vete, ti nuk i dua unë. Si ti mbaj për vete? Shqiptar që refuzojnë ofertat, vetëm ju jeni. Jo, ato vinat nuk i dua unë. Ua, atere, po bëhem serios. Ka për ty.
Ka për ty një kupon 50.000 lek tek Dr. Smile trajtim dentar. Një. Ka 50 euro për të marrë disa produkte që do të duhen në shtëpi estetike. Ka dhe një trajtim estetik tek Medex. Zgjidh tani. 100, 200 apo 300? Këtë marri me gotë. Unë them për mua, më dëgjo. O, Fjeri. Kremrat. Dëgjo, si kremrat? 50 euro kupon produkte? Po, atë. Oke, atë u kry, atë dua ti gëzosh, falimderit shumë, shënoje regjia 50 euro, se u të shëmën në bajti ora 56, tërmal kemi reklama, kemi publicitet, dakord, publicitet, rikthemi pas pak.